Lasă el un pic să adre. Cu domnul Victor Uitască, bașc, n-aidă, dăcin. Când am eșcut în Istanbul, ele când am mâncat ce. A tu? Îți smetăm. Buzuar. Përshëndetje, jam shumë naska. No, kena i dhe... Normal, edhe hajtë... Familje ngoshin. Familje ngoshin. Ba, e mirë? A, që në ta, po, ja, ku gjesh? E mirë? Dhe, sa drizeza. Edhe janë dy vjekë si shumë. Po, be, sytë ka nejtë koqë sa. Shumë. Po, po, flenë herët. Të vrejshë në më shumë. Po, flenë herët që... Ski pika? Kam bu më pika 3 herët, sa. Që pikë ku i banë, adje. Gjëtja ka prish putë dhe ke mojlin. Po, s'ko gjëse. Po, flenë herët. Ku. Që ti kemi si sa më të shumë herë. Në hasë, sanë, e? I në hasë. Në hasë. Në hasë. I përse ta. Që të më ta. Nuk është përse situatë që ka ndohë që tash. Pik. O, friga. Si e rëzishëm. Mua, në? Mua, në, okej. Por? Si e okej. A, bëtë se s'ka ljeda. Interesant. Valla zemina, beci gjys dolen e mire. Me nëzit për në mire me bëla. Ama mure beci në mëse ti, të dhe si pra. Të dhe si ka për në mëse ti. E po s'po boj. A po t'kujtohet në dhëmë gënimit, po. Kosh, me ty? Unë ignoroj. Me ty, unë e akë qikat. Unë s'kam nevoj për me debat. Qenë të folë për ty, a ju të mija, jo? Jo, s'niva mirë, së zhurë. To, me që shpresëm Gjerandëm... A pa jetëm niku a jo, ta? Po, me që shpresëm Gjerandëm... Tash? E si ke po? Se... Sante gjena bashkë në të qaj. Ajë, i vetë në qaj. Në shumë... Sot mirë njësë të keqë. Unë e veshtë forcoj që ashtë, që se kuptar.